Mirëmëngjes dhe njëherë jemi drejt për drejt në ABC-n e mjesit në këtë të martë datës 27 korrik 2021 dhe do të rikthehemi të flasim për COVID-19. Në fakt dhe në studio televizive ka një prani të ekspertëve, mjekëve, specialistëve në lidhje me COVID-in këto ditë të fundit. Jo se kemi në shtim kush e di se çfarë të rasteve, por prania e variantit Delta dhe mbi të gjitha deklaratat politike, veçanërisht nga udhëheqjes të ndryshëm perëndimor të këtyre javëve, kanë shtuar në një farë mënyrë alarmin dhe ka krijuar idenë që jemi në pandemi, madje pandemia nuk ka mbaruar. Kjo është arsyeja që ne do të kemi tani nga Gjermania në lidhje drejt për drejt ekspertin e shëndetit publik, doktor Erion Dashon. Doktor, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, doktor Erioni. Mirëmëngjes, si vora dhe keli si jeni. Ne jemi mirë, por shojmë që fakti që i ke lënë mjekër, po na ka trëmbur, të paktën unë me Siborën menduam se mos ditë më të kia pas këta i vinë. Jo, mjekrat janë këto mjekrat e pushimeve tani kele. Aha, kupto. Që e pasere kur jemi me pushime. Bëjmi modern nga përtesa, kupto. Jo, më ndova se ndodhte e kundërt, ta që hiqej mjekra për të marrë ngjyrë dhe fytyra. Jo, shqyrë që nuk kemi marrë vendimin që mori dikur Blendi Klosi që tha nuk e ish mjekrën për artë pëse janë pushtet. Blendi Klosi dikur e ka thënë këtë dhe vendosi mjekrën, por ne po të merim të loj vendimarje do përfundonim njëri si Marksi, tjetëri si Engelsi. Doktor, letë këthejmi në qështjen tonë. Pikër ishte dje, Komiteti Teknik e ka pranuar, nuk ishte në i qudia, që varianti Delta është i pranishëm dhe në Shqipëri. Që në qërëshorë? Që në qërëshorë. Ka një rritje rastesh, po themi nga 7-8 në ditë, apo edhe 3 në ditë që ishim suar për para 2-3 javësh, tani kemi 24, 13, 22, 33, pra, është kjo loj, me gjithë të nuk ka vdekje pre javësh e javësh, tashmë, hospitalizimet janë në numër shumë tullet, pra, jemi për para një emergjense, duhet presim diçka të keqe që do të na vijë, dëmën, qëfar duhet bëjnë njerëzit? Në rrasë të parë është që një munges pa aftësie, që një virusi cili qarkullon si pas komitetit në që në qërëshorë, po unë besoj se ka filluar të qarkulloj shumë e herët virusi Delta, kuptohet vetëm po afrojemi në gushtani, pra kam shumë se 2 muaj që komiteti, cili nuk është quar në njërë për në një aftësi ose për në një kompetencë, të deklaroj atë që ne ekspertët e kishim paralemruar prekosh. Por kjo është një qështje tjetër. Tani, unë mendoj se virusi Delta ka qarkulluar prej muajsh në Shqipëri, jam i sigur të para qershorit, sepse ne kemi shkëmbime shumë intensive me Britaninë e Madhe, ku ky virus ka qenë forma dominante prej muajsh në shmërë. Në këto kushte, edhe në Shqipëri, ka qarkulluar virusi Delta, unë nuk shohë thjesht numra ditor keli, unë shohë pak edhe mesataret dy javore sidomos, ajo që është dhe indikatori bazë që përdorë sot Bashkimi Europian, dhe mesatarja dy javore është rritur, ka shkuar 10, ka kaluar 10 në dje, dhe hera e fundit që ka qenë në numra dy shifror, ka qenë maj. Pra, kemi nga maj dheri tani që patëm një rënje të mesatares dy javore, ju afruam 3-shit ose 4-s të qofse nuk gabohem, për shumë, jemi dhe 1-shit bile, diku nga mezi, nga fillimi korikut, dhe sot jemi përsërit e 10-a. Pra, është, në qofse krasoj me 75-n që ka Europa si limit për të lejuar lëvizjen e lirë, jemi ende largë këti numri, por rritja është goxha e shpejtë. Pra kemi patur mesatarisht 22-23 raste para një muaj, një javë,
pastaj u dyfishuan, shkuan 57, po thuaj se u dyfishuan, shkuan 94, dhe javën që kaloi kemi patur 189 nga 190 raste për sëri dyfishim. Nëse vazhdohet me dyfishime çdo javë, sigurisht që do të numrat do të vinë drejt rritjes. Këtyre dyfishimeve i referohesh numrit total të javës? Numri total të javës, po. Pra, ne shikë se tendencat nuk mund të shikosh ditore, tendencat po të shikojmë gjatë gjithë kohës në Shqipëri, edhe për shkak të aplikimit të gabuar të testimit nga autoritetet shqiptare, numri rasteve ditore ka qenë si ato dhemë të sharës, që shpesh kishim rritje, ullje, të pa kuptimta dhe të pa shpjegushme. Për këta arsye ne shikojmë mesatarët, dhe unë gjithmonë jam referuar personalisht mesatarës javore ose mesatarës dyjavore. Dhe po të shikojmë mesatarët javore, kemi në muajin e fundit, çdo javë kemi dyfishim të rasteve. Kjo është qetësuese, kuptohet, sepse tregon që situata sa vjen dhe kemi më tepër raste, numri rasteve aktive është gati 300 tashmë, nga më pak se 50 që ishte një muaj, dy muaj më parë. Pra jemi në situatën kur Shqipëria realisht po shikon në rritje të numrave. Pse vinë këto rritje numra sot? Vinë këto rritje numra sot sepse me hapjen, me fillimin e sezonit veror, me ardhjen e turistëve, me ardhjen e shqiptarëve që jetonin në vende të ndryshme të Bashkimit Evropian ose në Britaninë e Madhe, pati një ardhje, një importim raste shtreja, pa diskutim, sidomos nga Britania e Madhe. Duke qenë se ne nuk aplikojmë kontrolin në kufi, sikur se aplikojnë gjithë Europa, këto raste vinë, hyrë në kontakt me gjepat e pa imunizuar, sepse tashmë ne kemi imunitet grupi natural në Shqipëri, prej gati 2 muajsh, dhe natyrisht që është e vështirë të krijohet një val epidemike, si ajo që kemi parë në vjeshtën apo dimrin e vitit kaluar, ose të këti viti. Por, ajo që ka ndodhë në Shqipëri është gjepat ku ende ka munges imunitetit, dhe që kemi gati 7-800.000 shqiptare ende të pa imunizuar, në qofë se këto gjepa bie në kontakt me rastet COVID, pikërisht brenda këtyre gjepave ndodh transmetimi, kemi raste, kemi manifestime klinike, kemi shtrime në spital, kemi 9 të shtruar, kemi patur më përpara, kemi arritur deri në 1 të shtruar në spital dhe sot kemi sërish 9 të shtruar. Dhe përsëri numri të shtruarve po rritet nga dita në ditë. Ose 11, më fal, 9 ka qenë par dje, 11 ka qenë dje. Pra, jemi në situatën kur si pasoj e kësaj politike me dyert të hapura që u ndosh gjatë gjithë verës, rastet që hyn nga vende të ndryshme të Bashkimit Evropian dhe Britanisë së Madhe krijuan shpërthimet në vatra të ndryshme dhe sot përballohemi me këtë situatë që shohim të gjithë. Doktor Dasho, duke qenë se është në qarkullim varianti Delta dhe siç thuhet nga ekspertët që është goxha i transmetueshëm, pra një person nëse është infektuar në variantin Delta mund të transmetohet në 4 deri në 4 persona të tjerë. Pra ai i infekton 4 të tjerë. 6 persona të cilët janë konstatuar me këtë variant në Shqipëri kanë qenë të vaksinuar me Pfizer, AstraZeneca dhe CoronaVac dhe jo në Shqipëri, sepse mund të arredoj që ndoshta po të ishin vaksinuar në Shqipëri, cilësia vaksinave që mbrin vendin tonë, etj. Këta janë vaksinuar jashtë Shqipërisë, në shtetë ndoshta ku jetojnë, etj. Dhe i kanë marrë të dyja dozat e vaksinës. Ju mendoni që po të shtohej një doze tretë do të kishte efektivitet më të lartë? Atëherë, sa herë unë dëgjoj për shifra dhe për informacione që vinë nga autoritetet tona, unë vendos një pikë pyetje. Sepse gjatë gjithë këti një vitje i gjusë në pandemi, ne jemi mashtruar. U mashtruam nga Komiteti Ekspertëve, u mashtruam nga Ministri e Shëndetësisë, u mashtruam nga Institutit Shëndetit Publik. Dhe unë e kam të vështirë, shpesherë është më mirë kur bënd deklarata bazuar mbi logjikën e rastit, mbi logjikën e gjërave, se sa informacionet e rreme, të cilat kanë mundësin të atëshojnë diskutimin në nivele komplet të pabesueshme. Unë do të doja që në rrathë parë Ministria e Shëndetësisë dhe Komiteti Ekspertëve të deklaronin dhe të raportonin mbi gjurmimin. Pra, sa nga këto raste që janë diagnostikuar në Shqipëri,
lidhen me kontaktet me emigrantë. Këtë natyrisht ministria nuk e bën, sepse po ta bëj këtë do të dalë zbuluar politika e gabuar që ata ndoqën gjatë gjithë këtyre muajve pas u arrit imuniteti grupit në Shqipëri. Në këto kushte, më tepër rëndësi se sa nga këta persona janë vaksinuar dhe ku janë vaksinuar, dhe që mund të jetë një informacion komplet pjesor, sepse ne po më të thash, gjatë javës së kaluar kemi patur 190 raste, pra gati 200 raste. Një javë më parë 50 raste, pra kemi 250 raste. Nga 250 raste ministria na ofron vetëm 6 raste. Dhe është komplet, pra flasim më pak se 2% e rasteve ministria na ofron dhe më tepër për të krijuar një diskutim që nuk ka vlerë dhe nuk ka vlerë për thelbin e problemit. Ajo që ka vlerë për thelbin e problemit, në qoftë se ministria do të ishte serioze, duhet të raportonte nga këta 250 raste, sa raste e kanë marë infekcionin si pasojë e transmitimit në vend, dhe sa raste janë raste të importuara ose kontakte të rasteve të importuara. Kjo do të ishte shumë informacioni dobishëm edhe për të informuar politikat në të ardhmen. Megjithatë, doktor, po flasim për shifra shumë të vogla, pavarësisht se themi 200-250 shifra evore, shumë të vogla. Ndërkohë që ju vetë, sa po thatë që shqiptarët pjesa më e madhe janë të imunizuar, sepse e kaluan, bjetuan, po themi, dhe ka, janë bërë dhe goxha vaksina, nuk mund themi do të si janë bërë vaksina. Pra, a ka gjas që shtatori, tetori, tjetë një val shqetsuse në Shqipëri? Atëherë, më duhet të bëj një korrigjim, Keli. Nuk janë bërë goxha vaksina. Ne kemi vaksinuar 22% e popullatës me dy doza. 22% e popullatës është e neglizhueshme, po ta krahasojmë me Britaninë e Madhe, me Europën që kanë mbi 60% e popullatës. Jo, unë krahasoj me ata të cilët usmurën dhe që ende nuk i kanë marrë dozat e vaksinës, se me thënë drejtën, ata që e kanë kaluar smundjen, po e bëjnë vaksinën thjesht për oportunitet. Qofse duhet, kanë punën që duhet lëvizin edhe kanal të jenë në regull me autoritetet europiane, për cilat do flasim vetëm pas pak. Por pjesa tjetër është vaksinuar sepse nuk e ka kaluar. Pra, duhet jemi në një imunitet të vetanin, mos flasim me hamendësime, po duhet jemi në shifrat larta. Atër, janë 70% e shqiptarve që e kanë kaluar infekcionin dhe kanë imunitet natural grupi. Atër, qëpse 22% janë vaksinuar, i bim që jemi mbi 90% atër. Jo, sepse kemi ajo që e thate dhe ju, Keli, kemi një mbivendosje të personave që kanë kaluar infekcionin dhe kanë bërë kod vaksinën kineze. Sepse vaksina kineze që përdorim ne në Shqipëri, është një vaksinë e cila po provohet gjithmonë më tepër, në fillim u provua nga publikimet që ishin të pabesueshme dhe që nuk i mundësuan EMA dhe FDA-s të jepte autorizimin për këtë vaksinë, dhe tashmë flet praktika, pra kemi Kilin që ka vaksinuar mbi 90% të popullatës me vaksinën kineze dhe përqindja atje 73% nëse nuk gabojmë, pra kanë pothuajse një imunitet tentuan duke arritur këtë mbulesë vaksinale mbi 70%, ata shpresonin të këshin arritur imunitetin e grupit, nëse vaksina kineze do të ishte efektshme. Kili po përballohet me pandemi, Kili po përballohet me vdekje. Janë ka patur ditë me 200 vdekje në ditë dhe është një popullsi jo shumë e madhe. Sa është? Pra, vaksina kineze është provuar e dështuar dhe nga praktika, jo më thjesht nga provat dhe nga studimet. Në këto kushte, fakti që Shqipëria ka vaksinuar 20% e popullatës, pjesa më e madhe me vaksinë kineze, është pa vlerë në raport me 70% që është imunizuar në mënyrë natyrale. Ju referoni CoronaVac? Po, të mbaroj vetëm diçka të thonë edhe keni dhe pastaj vetëm një minutë do të marr. Dhe mendimi im është që imuniteti natyral i ofruar nga tek personat që kanë kaluar Covidin mbron shumë më tepër se sa imuniteti i fituar nëpërmjet vaksinave të caktuara, sidomos kur përballohet me variantin Delta. Në qoftë se ky imunitet natyral në Shqipëri nuk do të na shëmbrojtur nga varianti Delta, ne do të kishim patur dhe në Shqipëri val siç e ka Britania e Madhe, siç e kanë vendet e tjera europian, po sidomos Britania e Madhe. Unë jam i bindur që varianti që imuniteti natyral është duke na mbrojtur në Shqipëri, por këtu asun dhe asnjëri tjetër që flet nga jashtë
nuk mund të japi nuk mund të japi një konkluzion përfundimtar se çfarë do të ndodhi kur të kemi shumë të tepër raste me variantin Delta që të qarkullojë në Shqipëri dhe të kemi të kemi shumë të tepër gjepa. Doktor, si ato që më thash. Në radhë parë, për hir të vërtetës duhet të themi që në qendrat e vaksinimit të paktën në Tiranë, qendrat e mëdha të vaksinimit, njëra është vendosur në stadium, tjetra është në qendrën Skënderbej, nëse ikën në këtë moment dhe bën vaksinën, ketë drejtë zgjedhje. Domethënë nuk është se gjithë shkojnë te Coronavaku, por të thonë mund të vaksinohesh edhe me AstraZeneca, që është vaksinë e njohur nga EMA dhe kështu me radhë. Domethënë kjo është ajo që ndodh. Fakti është që nuk ka ndonjë ndyndje të madhe njerëzish që duan të vaksinohen. Sepse ndodh kjo në Tiranë, është mëse e kuptueshme se Tirana ka qenë një nga qytetet më të prekura dhe normalisht ndryshe mund të jetë në Tiranë, ndryshe mund të jetë në një qytet tjetër. Tani dua të pyes pak për sjelljen europiane në raport me pandeminë dhe vaksinën. Sot është dje në fakt është bërë publik një jo raport, por një shqetësim i Brukselit. Bashkimi Evropian ka vendosur norma, veçanërisht Green Passin, në mënyrë që udhëtimet të bëheshin të lirshme. Brenda për brenda të paktën Bashkimit Evropian mos kishte pengesa nëpërmjet Green Passit, dhe edhe për efekt turizmi edhe verë edhe kështu me radhë. Është vënë re që në vendet anëtare të Bashkimit Evropian, gjithë secili vend ka praktikën e vetëm. Dhe kjo e ka penguar Green Passin, madje Green Passi është bërë një shaka e madhe tani, sepse ti mund të kesh Green Pass dhe e portugez, ai italiani nuk ta merr parasysh dhe anasjelltas. Domthonë ka çuditëra, domthonë kjo është. Ndërsa autoritetet po mundohen nëpërmjet cytjes për hapjes frikës të çojnë njerëzit drejt vaksinave. Dje në Itali vaksinimi ka filluar 12 vjeç e lartë. Domthonjë që në pikpamjen mjekësore kjo mund të jetë e papranueshme. Çfarë po ndodh në Bashkimin Evropian? A mos po përdoret pandemia si një shkas për të vendosur kufi? Atëherë, më lejo keli të bëj vetëm një parantezë, unë nuk e dija që shqiptarëve sot i jepet mundësia e zgjedhjes dhe unë do t'i rekomandoja të gjithë atyre që na ndjekin në këto momente dhe që kanë mundësi të zgjedhin një vaksin AstraZeneca, Pfizer, BioNTech apo Moderna, të mos ezitojnë, por të kryen të vaksin. Okay. Sidomos të kryen të vaksin, personat që mund të jenë vaksinuar me dozën e parë CoronaVac, ose të këtë marrë dy doza CoronaVac, unë do të rekomandoja me shumë forcë që të përpiqen të marrin një dozë të tretë AstraZeneca ose Pfizer BioNTech, dhe personat që nuk e kanë kaluar sëmundjen ose personat që nuk janë vaksinuar ende, me njëherë të kërkojnë të vaksinohen me AstraZeneca ose Pfizer-BioNTech. Ky është një lajm shumë i mirë, mua më vjen shumë mirë që Ministria e Shëndetësisë më në fund heq dorë. Jo, ka ditë që këtë zgjedhje e kemi në dispozicion, nuk është një gjë që ka ndodhur dje. E para, për Pfizerin ndryshon pak puna, se për Pfizerin ke nevojë për rekomandimin e mjekut të familjes. Më vjen shumë mirë dhe unë do të rekomandoj. Por kanë ardhur 61.000 doza të tjera në Rinas të Pfizerit dhe kryeministri vetëm i njoftoi dhe nuk i priti. Ky është një tjetër zhvillim pozitiv për udhëtarët e Rinasit. Tani le të flasim pak për Bashkimin Evropian. Atëre, Europa keli që në fillim ka patur një përgjigje jo të unifikuar ndaj Covidit. Pra, dhe duhet të thënë që në fillim, Covidi e ka vendosur në test, si mund të ja themi në Shqip, qenësin, integritetin e Bashkimit Evropian si një entitet që synon të bëhet edhe një entitet dhe që është një entitet politik. Pra e ka vendosur, sfida shumë të mëdha unitetit në Bashkimin Evropian. Në këto kushte nuk është çudi, vendet të ndryshme kanë politikat të ndryshme, sepse vendet të ndryshme kanë institutet e tyre, Italia ka Institutin Superior të Shëndetësisë, Instituto Superiore di Sanità, Gjermania ka Robert Koch Institut, nuk ka një mekanizm të fort europian që t'i japi rekomandime që të kenë vlerë pan-europiane,
Dhe në këto kushte, sigurisht që kemi dhe probleme. Por, unë dua të them, dhe them nga përvoja ime dhe kolegve, që vaksina, ajo pasaporta e udhëtimit ka funksionuar, të paktën një më larkë se dje, një kolegu im udhëtoi për Suedi dhe ishte thjesht me certifikatën e vaksinimit gjermane, kaloi kontrollet pa patur nevojë për test ose për dokument tjetër. Një tjetër koleg im i cili ka kaluar Covidin përsëri qarkullon me dokumentin e lëshuar nga mjeku familjes si person i shëruar nga Covidi. Pra, këto funksionojnë në bashkimin Europian. Mund të ketë vendet të caktuara, sidomos në raport me Britaninë e Madhe, që Gjermania ende, Britaninë e Madhe në rast parë nuk është më vend i bashkimit Europian, por në raport me Britaninë e Madhe, duke qenë se është vend ku qarkullon masivisht varianti Delta, Gjermania ka disa kritere më të rrepta. Si mirë, është... atëre po të bëj një pyetje tjetër. Presidenti Macron, bashkimi Europian, seriozisht është vendosur në një sfidë shumë të madhe nga Covidi, kjo u pa sidomos në shpërthimin. Patjetër, dhe frika që mund të kemi një rikthim është e madhe. Por presidenti Macron, i cili ka një formim personal jo mjekësor, pra jo shkencor, i mos gaboj është ekonomist, ka mbajtur një fjalim të tmerrshëm. Dhe para popullit francez, ku nuk foli thjesht për Green Passin dhe nevojën e vaksinave, por kanosi qytetarët e tij. Është era e parë që një lider perëndimor kanos qytetarët e tij, kërcënoi. Dhe menjëherë ka pas një reagim nga qytetarët francez që të shkojnë të vaksinohen, sepse jo të gjithë shkojnë te protesta. Ka ca që ikin edhe bindën, është më së normal. Ndërsa zoja Merkel tha, unë nuk i detyroj dot qytetarët e mi ta bëjnë këtë gjë. Ka dy standarde nga dy superfuqitë europiane. Tani, kuptohet në Shqipëri do preferojmë atë që na kanos, jo atë që ngre vlerat e demokracisë. Por duke u sjell në këtë lloj mënyre, është krijuar ideja që tani klasa politike në radh parë do të shfrytëzojë rastin të vendosë kufit, në radh dytë ka interes i të shiten vaksinat. Që në fillim, Keli, pati shumë interpretime se të gjitha masat që po mereshin në kuadrë të parandalimit Covidit, kishin edhe si një efekt ansor kufizimin e të drejtave dhe lirive të njeriut. Madje, ata që janë dhe përkras të teorive konspirative, e lidhën dhe e vendosën të gjithë çështjen e Covidit në këtë perspektivë. Pra, patjetër. Kur del Macroni dhe e bën mban këtë lloj fjalimi, pastaj këta konspiracionistët Kjo ka qenë teoria e konspirative vjet, një nga teoritë e përhapura konspirative, që Covidi nuk është një problem shëndetësor, po është shpikur për të mësuar qeverive që të kufizojnë të drejta dhe lirit e qytetarëve. Domthonë, është shpikur, është hedhur, është mbjellur, etj, etj, ka 1001 test. Këtu jemi në një situatë të cilën duhet të jemi koshent tani dhe unë shikoj nga pikpamja shëndetësore. Covidi ka qenë një problem i jashtëzakonshëm dhe shumë i rëndë për botën. Pra kemi me 10 milion të vdekur, 4 milion janë raportuar zyrtarisht, por është e sigur që janë disa 10 milion të vdekur, si që është rasti Shqipëris që raportojnë zyrtarisht 2500, por në fakt e qartë, e qartë. Pra kemi me milionat të vdekur dhe problemi ka qenë i rëndë. Tani, a duhet shfrytëzuar ky problem për të detyruar qytetarët të vaksinohen? Absolutisht jo. Unë kam qenë dhe mbetem gjithmonë mbështetës, jo se unë jetoj në Gjermani dhe më vjen mirë që zonja Merkel e shprehur se në Gjermani nuk do të ketë asnjëherë detyrim, por vetë nga pikpamja e një specialisti të shëndetit publik, unë jam gjithmonë mbështetës i zgjedhjeve individuale, pra qytetarët duhet ta zgjedhin në mënyrë të lirë dhe është e drejta e qytetarit. Gjermania është një vend të Keli që Gjermania nuk pati as shumë të intubuar, sepse qytetarët gjerman që kur janë mirë me shëndet ose që kur janë mirë me aftësit mendore, japin instruksione se si do të veprohet me ta në rast se ka nevoj për procedura si që është intubimi, apo ringjallja, apo të tjera. Ringjallja për shumë këndot kër pushon zemra dhe rivendosja në funksionim e zemrës. Këta i themi ringjallje, jo ringjallje që mund të kesh kurtohen. Pra, qytetarët gjermanë në përgjithsi, një pjesë shumë e madhe e tyre,
nuk preferojnë procedura reanimimi apo procedura të ulihet në dëshirë të tyre, të vendosin në është e drejta e tyre, e drejta është e shenjtë e drejta për të vendosur për procedurat mjekësore që do t'i nështrohesh, është e drejta e çdo qytetari për të vendosur për shëndetin e tyre. Dhe në këto kushte, kjo është, unë e gjykoj pavarësisht se mund ta ketë thënë zoti Macron apo kush do tjetër, unë e gjykoj një gabim shumë të rëndë. Është një dëm që i bëhet jo vetëm francezëve, por është një dëm sepse Franca, siç e thatë edhe ju, është një ikon, është një superfuqi e Bashkimit Evropian, pra është një dëm që i kalon kufit e Francës. Dhe më vjen shumë keq, ne kemi patur, kryesisht kemi patur presidentin Trump, që bëri shumë, që pati deklarata dhe pati një rol jashtëzakonisht të keq në atë çka ndodhi epidemia e Covidit. Por edhe kjo e zotit Macron kësaj radhe është një gabim shumë i rëndë dhe në asnjë mënyrë unë nuk jam për detyrimin. Për këtë arsye pasaporta europiane ka tre elemente. Elementi i parë është certifikata e vaksinimit, elementi i dytë është certifikata si personi shëruar nga Covidi dhe elementi i tretë është testimi. Pra, për këtë arsye është lënë gjithmonë varianti i tretë. Natyrisht që është varianti i shtrenjtë, për shembull një miku im i cili nuk do të vaksinohet këtu në Gjermani, ai sa herë që del dhe udhton me avion, ka të paktën 200 ose 300 euro shpenzime ekstra. Është e drejta e tij të zgjidhë, do të vaksinohet apo do të testohet. Por në asnjë mënyrë Gjermania, jo vetëm Gjermania, por në asnjë mënyrë asnjë vend nuk duhet të insistojë për detyrimin e qytetarëve për t'u nështruar procedurave të caktuara mjekësore. Doktor, parimi i shenjtë. Shkurtimisht, për të rikthyer edhe një herë Shqipërisë, ju mendoni se me këtë situatë epidemiologjike duhet ta shpërstohen masat cilat janë në fushi? Ne duhet të kemi tre masa. Masa e parë duhet të jetë urgjentisht vendosja e kontrollit në kufi. Pra, edhe në Shqipëri duhet të hysh me pasaport mjekësore. Personi duhet paraqesi ose test negativ, ose certifikat vaksinimi me vaksinat të njohura nga EMA, ose certifikat shërimi si person që ka kaluar Covidin 6 muajt e fundit. Kjo duhet të jetë me detyrim dhe kjo duhet të ishte bërë që në prill. Nëse do ta kishim këtë situatë, nëse do të ishte bërë kjo gjë, Shqipëria nuk do të ishte në këtë situatë sot. Sepse kemi qenë në periudhën me 40 raste aktive, sot Shqipëria do të ishte ndoshta pas një rast aktiv. E dyta, personat që janë këta 300 rastet aktiv duhet të izolohen dhe duhet të gjurmohen kontaktet e tyre. Sepse në rast se këta persona qarkullojnë lirisht dhe kanë variantin Delta, ju e thatë shumë mirë, nuk është 1:4 në Shqipëri, 1:4 është një teren të virjër ku nuk ka imunitet. Në Shqipëri, duke qenë se ka imunitet grupi, kjo shkalla e replikimit është shumë e ullët. Këte nuk mund të them unë që këtu duhet të ketë studius shqiptar që të analizojnë se sa është shkalla e replikimit në kushtet e Shqipërisë. Dhe e fundit, ajo që e përmenda kur Keli tha faktin se shqiptarët tashmë kanë mundësinë e zgjedhjes, unë i rekomandoj me shumë insistim çdo qytetari që të kryej të paktën një dozë vaksine serioze, AstraZeneca, Pfizer BioNTech ose Moderna. Kjo do t'i mbrojë ata, qoftë edhe personat që kanë kaluar Covidin para 6 muajsh, sepse kjo i krijon atyre një shtesë antitrupash. Dhe kjo bën të mundur që vaksina kineze nuk ja mundson këtë gjë. Mua më vinë çdo ditë në inboxin tim me 10 qytetarë që kanë bërë vaksinë kineze dhe niveli antitrupave të tyre nuk ka ndryshuar. Në qoftë se personat që kanë kaluar Covidin ose janë vaksinuar me vaksinën CoronaVac do të kryejnë tashmë një dozë AstraZeneca ose një dozë Pfizer, sigurisht që imuniteti tyre do të forcohet dhe ata do të mbrojnë veten, po do të mbrojnë edhe të tjerët. Me këto tre masa unë besoj se Shqipëria nuk ka për të patur më val Covidi. Shqipëria e ka kaluar problemin e Covidit, sepse ka 70% të popullatës imunizuar tashmë, dhe unë besoj se janë masa mëse të mundshme për të marrë, janë masa të cilat janë e përsëris janë të lehta për të zbatuar, dhe unë do të qoja pa përgjegjshmëri në qoftë se këto masa nuk merren dhe nuk aplikohen. Doktor, faleminderit, të urojmë gjithë mirat. Pushime të mbara, doktor. Mirupafshim. Faleminderit juve, gjithmonë kënaqësi. Ditën e mirë.